Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज अल्लाह ताला के फजल से Sot me bekimin e Zotit të Madhërisëm fillon Gjelsa Salana e Xhamatit Musliman Ahmediyat të Kanadas. Me bekimin e Zotit të Madhërisëm çdo vit xhamate të ndryshme të botës zhvillojnë Gjelsa Salanat e tyre. Përse? Sepse Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam, duke u njoftuar nga Zoti i Madhërisëm, e themeloi Gjelsa Salanën dhe tha se 3 ditë në vit të mblidheshin në Kadian. Të mblidheshin jo për të zhvilluar në një koncert, për të bërë sport apo për të arritur dëshirat, synimet materiale, jo. Por të mblidheshin për të shtuar në dijen fetare, njohurit fetare dhe të mblidheshin për të shtuar njohjen ndaj Zotit. Çfarë është marifet? Çfarë është marifeti? Njohja ndaj Zotit. Njohje do të thotë të dish diçka deri në thellësi të saj. Dhe Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam donte që ne të shtonim njohjen ton ndaj Zotit. Pra, jo thjesht të themi se jemi musliman dhe ne pohojmë la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, por pasi e kemi pranuar Islamin të përparojmë në besimin ton. A i tha se la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kur pohoni këtë shahadet, atëherë duhet të kërkoni se kush është Zoti edhe çfarë kërkon ai prej nesh. Cilat janë detyrimet që ne kemi ndaj tij dhe si duhet i përmbushim ato? Si duhet i kuptojmë porositë e tij edhe si duhet t'i zbatojmë ato? Ne kemi pranuar profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam si të dërguar të Zotit, si vullën e profetëve. Atëherë kemi nevojë që ta njohim praktikën e tij, porositë e tij dhe të kërkojmë rrugët
për t'i kthyer ato në vepra. Si ka qenë jeta e tij? Si mund të arrihet jeta e tij në jetën tonë? Për këtë Hazret Aisha radhiyallahu anha ishte përgjigjur dikujt, edhe ajo përgjigje mbulon çdo çështje në këtë sferë. Pra, kur dikush e pyeti se si ka qenë jeta dhe karakteri i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ajo i qe përgjigjur: a nuk lexoni Kur'anin? Pra, ajo që e thot Kur'ani ishte jeta e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe vepra e tij. Prandaj, kjo është ajo njohje që një besimtar duhet ta arrijë rreth profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe për këtë ai duhet të studiojë Kur'anin dhe duhet ta kuptojë atë. Pastaj Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam tha që qëllim tjetër i gjelses është që të shtoheni në spiritualitet. Kur të arrini njohjen e Zotit, të mos mjaftoheni vetëm deri tek kënaqësia e dijes, por atë ta kaloni në spiritualitet dhe në vepra, atë ta merrni si mjet për parimin e spiritualitet. Nëse nuk do të përparoni në spiritualitet, atëherë pjesëmarrja juaj në gjelsa është e pakuptimt. Pastaj Mesiu premtuar Islam tha, një tjetër qëllim i gjelses është, dhe për të cilin çdo kush duhet përpiqet, që të njiheni me njëri tjetrin dhe të mos mjaftoheni vetëm deri tek njohja ndaj njëri tjetrit. Madje çdo ahmedian duhet ta krijojë lidhje, dashurie vëllazërore me ahmedianin tjetër. Edhe në këtë duhet të përparojë kaq shumë dhe këtë lidhje duhet ta forcojë kaq shumë sa që asnjë gjë, asnjë fjalë të mos e kaput atë. Pastaj i tha që një tjetër qëllim është që të shtoheni në takva, që të përparoni në takva. Ky është njëri prej qëllimeve shumë të rëndësishme të gjelses. Pa e arritur këtë qëllim, një besimtar nuk mund të bëhet besimtar i vërtet. Takva është që dijen dhe dijen që keni arritur dhe spiritualitetin që keni arritur dhe lidhjen dhe dashurinë që keni krijuar me Zotin dhe me të dërguarin e Tij, bukurinë që keni sjell në lidhjet tuaja të ndërsjell, t'i bëni të vjueshme, t'i bëni këto pjesë të jetës suaj. Pra, këto janë ato fjalë, ato synime për të cilat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam themeloi Gjelse Salanën dhe tha se çdo vit njerëzit le të mblidhen në Kadian për këtë qëllim. Sa të bekuara ishin ato gjelse ku vet Mesiu premtuar fisnik alayhi salam merrte pjesë edhe drejt për drejt u jepte këshilla antarëve të xhamatit. I edukonte antarët e xhamatit, u ashuante etjen shpirtërore. Pas Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, padyshim që nuk do të kemi ato kënaqësi, sepse pozita e profetit është e veçantë vetëm me ta, për të cilin i cili erdhi sipas profecive të profetit sallallahu alaihi wasallam, sipas premtimit të Zotit të Madhërisëm.
të cilin Zoti i Madhrishëm e dërgoi në shërbim të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam për ta ringjallur besimin. Padyshim, ai ka pasur një pozitë të vet. Por, megjithatë, edhe kjo është bekim i madh i Zotit të Madhrishëm që ai Mesi, duke u njoftuar nga Zoti, tha që pas tij do të vendoset manifestimi i dytë i fuqisë së Zotit, i cili do të ishte sistemi i kalifatit. Pra, ai sistem u nis dhe kalifati Ahmedia, në formë të kalifatit Ahmedia, ai vijoi përsosjen e misionit të Mesihut premtuar Islam dhe vazhdon të bëjë këtë detyrë. Edhe Gjelsa Salana është një prej hallkave të këtyre premtimeve. Në Kadian, Gjelsa zhvillohej edhe pas ndërimit të jetës së Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam në periudhën e kalifatit. Pra, në praninë e kalifatit, aty Gjelsa afërsisht 40 vjet vijoi të zhvillohej. Më pas kalifati bëri hijret në Pakistan. Më pas në Rabwa zhvilloheshin Gjelse. Dhe bashkë me këtë xhamati filloi të përhape anë mban botës. Edhe pse misioni i xhamatit ishte përhapur jashtë Kadianit, që në kohën kur xhamati ishte në Kadian, sidomos në Afrikë, shumë xhamate të forta filluan të themeloheshin. Megjithatë, vetëm kur xhamati ka kaluar në Pakistan, xhamati ka marrë një hov të jashtëzakonshëm çdo ditë që vinte, çdo muaj që vinte dhe çdo vit i ardhshëm tregonte sillte përparime të reja të jashtëzakonshme të xhamatit, derisa armiku, duke u bashkuar qeverisë pakistaneze, kaloi një ligj jashtëzakonisht mizor kundër ahmedianëve, për shkak të cilit kalifi i kohës u detyrua të bënte hijret prej atje. Dhe bashkë me të dhe pas tij shumë ahmedian kanë mërguar, pra kanë bërë hijret nga atje. Hazrat Kalifi i 4 kur bëri hijret në Londër, Gjelsa Salanat e Londrës morën një kthes të jashtëzakonshme dhe patën një zgjerim të jashtëzakonshëm. Dhe nga atje pastaj filluan edhe gjelset edhe në vendet e tjera. Dhe sot gati në çdo vend ku ekziston xhamati zhvillohen gjelse, dhe ato kanë një ngjyrë tjetër, kanë ngjyra të ndryshme. Nuk është e mundur që numri i madh ahmedianësh të mblidhen në Kadian. As nuk është e mundur që ata të mblidhen në vendin ku jeton kalifi i kohës. Në botë, siç po përhapet xhamati, siç po përparohen xhamatet në vende të ndryshme të botës, ishte nevojshme që në çdo vend ku xhamati është i stabilizuar të organizojë gjelse në atë mënyrë siç na e ka porositur Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam, se siç zhvilloheshin në kohën e tij, të paktën një herë në vit. Ai na porositi që të paktën një herë në vit të mblidhemi për arsye edukative dhe shpirtërore. Kështu që edhe ju jeni mbledhur sot këtu për ta përmbushur këtë qëllim që Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam na kishte treguar. Çdo vit ju mblidheni për këtë qëllim. Edhe këtë vit, sidomos, jeni mbledhur për arsye sepse po bëhen plot 50 vjet nga themelimi i xhamatit këtu në Kanada. Disa
kanë kundërshtim me këtë, por duhet ditur që xhamati duhet të caktonte ndonjë kriter. Edhe xhamati ka parë që kriteri le të jetë viti në të cilin xhamati është themeluar këtu. Përndryshe Ahmedianët e parë këtu kishin ardhur që në vitin 1919. Sidoqoftë, xhamati këtu pra po kremton themelimin 50 vjetorin e themelimit të xhamatit në këtë shtet, në këtë vend. Dhe për këtë arsye, Amir sahibi i xhamatit Kanadas në mënyrë të veçantë më thirri dhe më insistoi që të vija këtu, edhe xhamati duke u referuar këtij 50 vjetori po bën kremtime të ndryshme dhe xhelsa të jetë më e madhe këtë vit. Për këtë arsye më tha edhe unë të vija këtu. Edhe bashkë me ardhen time duhet të kanë ardhur shumë njerëz të tjerë edhe nga vende të ndryshme, edhe numri i pjesëmarrja e kësaj xhelse sigurisht duhet të jetë më e madhe se sa vitet e tjera. Sidoqoftë, këtë vit pra ju që jeni ahmedianët e këtij vendi i jepni rëndësi të veçantë. Por çdo ahmedian duhet ta mbaj mend, duhet të ketë parasysh që rëndësia e një eventi të tillë do të jetë e vlefshme atëherë kur çdo ahmedian që jeton në Kanada të përpiqet që ne pasi që jemi bërë ahmedian, bejtin që e kemi lidhur me Mesiun e premtuar alayhi salatu wasalam, ta përmbushim atë. Ne t'ia dalim pritshmërive të Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam që ai ka pasur prej nesh. Përndryshe, daq të bëhen 50 vjet ose më shumë, çrëndësi ka. Siç ju thash, për shkak të situatës në Pakistan, shumë ahmedian nga Pakistani kanë mërguar nga Pakistani pra në vendet e tjera, dhe shumica prej jush pikrisht erdhi këtu për shkak të këtij hijreti. Ju keni ardhur këtu për të pasur lirinë fetare. Ju keni bërë hijret për lirinë fetare dhe që edhe shteti kanadez ju ka dhënë shtetësinë në mënyrë që ju të praktikoni lirisht mësimet tuaja fetare. Për këtë arsye, ahmedianët që banojnë këtu, përveç atij betimi që ai bën se do t'i japë përparësi besimit mbi botën, ka një përgjegjësi të dyfisht, sepse duhet të arrijë qëllimin e mërgimit, qëllimin e hijretit për të cilin ai ka bërë hijret. Tregojuni pasardhësve tuaj që si kanë qenë situatat në Pakistan edhe pse keni ardhur këtu, dhe ardhja juaj këtu ju kërkon që të bëheni rob mirënjohës të Zotit të Madhrishëm, edhe ti zbatoni porositë e tij. Dhe betimin që keni bërë me Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam ta përmbushni. Njëra prej pjesëve të atij betimit është që unë do të pranoj sundimin e Kuranit mbi mua tërësisht. Në këtë kohë, ashtu siç na ka treguar Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam të gjitha këto gjëra, këto porosi, ne kemi nevojë të shpalosim ato. Sepse më mirë se ai askush nuk mund të na tregojë urtësitë e fjalës së Zotit të Madhrishëm dhe të fjalëve të porosive të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai ashtu siç na ka udhëzuar në rrugën shpirtërore,
ne duhet ta ndjekim atë rrugë dhe duhet të thellohemi në fjalën e Zotit të Madhërisëm dhe të ndriçojmë mendjen tonë e ta forcojmë besimin tonë. Në lidhje me këtë, Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam na ka dhënë këshilla të panumërta, të cilat janë shumë të nevojshme që ne të forcohemi në dije e në vepra. Ai pasi na mori bejtin, priste një standard prej nesh dhe edhe gjelsa është një prej përpjekjeve për ta arritur këtë standard. Prandaj çdo ahmedian duhet ta ketë parasysh këtë gjithmonë. Tani ndoshta disa njerëz erdhën në gjelsa, por ndoshta nuk janë shumë të vëmendshëm. Disa mund të jenë të lodhur për shkak të udhëtimit, disa madje edhe mund të koten. Dhe dua t'u them atyre gjithve që këto fjalë që do t'ju them ti dëgjoni me vëmendje. Thirrini mendjes dhe jini të përqendruar. Gjysmë orë ose 40 minuta nuk është një kohë që njeriu nuk e duron dot. Qëllimi i ardhjes suaj në gjelsa do të përmbushet vetëm atëherë kur ju do t'i dëgjoni këto fjalë që ju them, dhe edhe ato të cilat do t'ju thonë dietarët e tjerë gjatë ditëve në vazhdim, edhe t'i praktikoni ato. Shumë fjalë, shumë gjëra janë që na nxisin besimin, na shtojnë spiritualitetin, dhe ne të mos kënaqemi vetëm duke ngritur slogane përkohësisht dhe duke u kënaqur përkohësisht, por duhet i bëjmë ato pjesë të jetës sonë. Si që thash, do t'ju bëj disa këshilla në fjalët e Hazret Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Le të dëgjojmë fjalët e tij, ti pranojmë ato me veshët, me mendjen dhe me zemrën tonë, e të bëjmë atë ndryshim shpirtëror në jetën tonë që Hazret Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam priste nga ne. Hazret Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thot: I kam thënë shpesh herë xhamatit tim që ju mos u mjaftoni vetëm me bejtin, pra beslidhjen që keni bërë. Derisa thot nuk mund të gjeni dot shpëtimin derisa nuk e arrini thelbin e bejtit. Ai që mjaftohet me lëvozhgën do të privohet nga bërthama. Pra thot që nëse do të kënaqeni se pas keni marrë lëvozhgën, atëherë kjo është e padobishme, sepse ju në këtë mënyrë do të privoheni nga pjesa e frutit, nga tuli, nga bërthama. Thot, i mençur është ai që përpiqet për ta marrë bërthamën dhe jo vetëm lëvozhgën. Më pas Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot: nëse nxënësi nuk është punëtor, shenjtëria e mësuesit nuk i bën as pak dobi. Pra, do të thot, nëse keni bërë bejt edhe nuk bëni përmirësim tek veprat tuaja, edhe jeni të kënaqur vetëm nga fakti që atë që keni pranuar është i caktuar prej Zotit të Madhërisëm dhe kaq, atëherë nuk ka asnjë dobi. Jeta e të dërguarit të Zotit është e pastër, ai është fakt, mirë po ju do të përfitoni atëherë kur do të keni lidhje me jetën e tij, kur jeta juaj do të jetë në përputhje me fjalët e tij. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot: nëse mjeku ju jep një recetë dhe ju e merrni atë dhe e vendosni në sirtar, nuk do të keni asnjëherë dobi prej saj, sepse do të keni dobi vetëm kur ta përdorni atë. Pra, kur
të blini ilaçet sipas asaj recete edhe t'i pini ato, vetëm atëherë do të keni dobi. Thot, vet e keni marrë recetën dhe vet mos e privoni veten nga ajo. Lexoni, thot Mesiu i Islam, lexoni shpesh librin tim Arka e Nuhut dhe bëjeni jetën sipas tij. Në një vend tjetër Mesiu i Islam thot, Allahu thot, qad aflaha man zakkaha. Do të thënë, fitoi ai që pastroi veten e tij. Do të thënë, do të fitojë ai që ta zhvilloi takvan e tij. Ka plot njerëz në botë që mund të jenë vjedhës, kurvar, të ligj, pianec, por pretendojnë të jenë pjesë e umetit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por a llogaritën me të vërtetë të jenë të tillë? Kurse si. Në umetin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam është vetëm ai që i zbaton me përpikëri mësimet e tij. Një herë tjetër, duke shpjeguar se cili duhet jetë standardi i bejtit, Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam tha, kështu ai që pretendon të ketë bërë bejtin dhe pretendon të jetë besimtar, duhet të analizojë nëse është lëvozhg apo bërtham. Derisa nuk e keni bërthamën, pretendimi juaj i besimit, i dashurisë, i bindjes, i bejtit, i të qenit ndjekës, i të qenit musliman, është i kot. Mbani mend, është shumë e vërtet që Zoti i Madhrishëm nuk i jep asnjë vlerë lëvozhgës kur ajo është pa bërtham. Mbani mend dhe asnjëherë mos e harroni që ju nuk e dini se kur do t'ju vi vdekja, por ju e dini se ajo do t'ju vi një ditë pashmangshmërisht. Prandaj, mos u mjaftoni vetëm me pretendime dhe mos u kënaqni vetëm deri me aq. Ato në asnjë mënyrë nuk janë të dobishme derisa njeriu nuk pranon një sër vdekjesh mbi vete dhe të mos bëjë revolucione dhe ndryshim madhore në jetën e tij. Deri atëherë ai nuk mund të arrijë qëllimin e krijimit të tij. Cilat janë ato vdekje? T'i jepni e përsi besimit mbi botën. Në këto vende, sidomos shkëlqimin e botës keni përpara. Në çdo hap keni pengesa që tentojnë t'ju largojnë nga rruga e Zotit Madhrishëm. Duhet të shpëtoni nga këto pengesa. Më pas, Hazrat Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot, shikoni pak gjendjen e sotme të botës. I dërguari ynë Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam me veprat e tij provoi që jeta, vdekja dhe çdo gjë e tij ishte për Zotin e Madhrishëm. E sot bota ka plot musliman. Kur pyesni dikë, a je musliman? Elhamdulillah ju thot. Jeta e profetit ka qenë për Zotin, ndërsa ky që këndon shahadetin për këtë botë jeton dhe për këtë botë vdes, derisa e ka pagonia. Pra, derisa t'i vi momenti i fundit. Pra, të mençurit nuk mbeten të kënaqur në një pikë. Njëherë një muslimani bëri thirrje një hebreu drejt islamit. Ndërkohë, vetë muslimani në fjalë bën të vepra të këqija. Hebreu i tha: "Shiko veten tënde në radh parë dhe mos u mburr që je musliman." Zotit i pëlqen kuptimi i islamit dhe jo veç emri Isa i tij. Pastaj edhe hebreu i rrëfeu një ngjarje të tillë se ati kishte lindur një djalë të cilin e quajti Khalid, edhe Khalid do të thotë i përjetshëm. Por thotë që ai djalë i vdiq të njëjtën ditë në darkë. Pra, lindi në mëngjes edhe varrosi në darkë. Prandaj kërkoni realitetin, Mesiu i Islam thotë, prandaj kërkoni realitetin dhe mos u kënaqni vetëm nga emri. Sa e turpshme është që njeriu të pohojë lidhjen e tij me profetin më madhështor sallallahu alaihi wasallam e të kalojë jetë qafirësh.
ju gjatë jetës suaj provoni modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe të njëjtën gjendje krijoni në tuajen. Njëherë erdhën disa njerëz te Mesihu premtuar Islam dhe bën edhe bejtin. Pas bejtit, Hazrat Mesihu premtuar Islam u bëri disa këshilla. Njeriu nuk duhet të mjaftohet vetëm me bejtin duke besuar se ky xhamat është i vërtet dhe nuk duhet të kujtojë që vetëm me këtë ai e ka marrë bekimin. Përkundrazi, përvetësoni takvan. Kaloni këtë kohë në lutje duke i këshilluar ata më tej. Ai thot: Zoti i Madhrishëm në Kuranin famlart bashkë me porosinë e besimit ka lënë edhe porosinë për veprat e mira, për amale saliha. Dhe vepra e mirë, pra amalun salihun, është ajo që nuk ka asnjë grim çrregullimi. Mbani mend, në veprat e njeriu gjithmonë hyn vjetësit. Cilët janë ata? Dukja, kur njeriu bën një vepër të mirë për sy e faqe të botës. Vetpëlqimi, kur bën një vepër të mirë dhe kënaqet në vetvete se ka bërë një mirësi të madhe. Dhe lloj ligësish, paturpsish e mëkatesh që ai i bën, të cilat ja djegin veprat. Vepra e mirë është ajo që nuk përmban asnjë grim mendimi të padrejtë, të dukjes, të mburjes, të nëpërkëmbjes së të drejtave të tjerëve. Hazrat Mesihu premtuar Islam vion, njeriu ashtu siç shpëton në ahiret për shkak të veprave të mira, ai shpëton edhe në këtë botë. Qoftë një njeri me vepra të mira të ketë një shtëpi, e gjithë shtëpia shpëton për shkak të tij. Dijeni, derisa nuk bëni vepra të mira, vetëm besimi nuk ju mjafton. Mjeku kur ju shkruan një recetë, pritet që ju ta përdorni ashtu siç është shkruar në të. Nëse dikush nuk i pi ilaçet që janë shkruar në recetë, madje ta lër recetën në sirtar, çfarë do bie mund ta ketë ai? Thot, tani që keni bërë pendes, Zoti i Madhrishëm dëshiron t'ju shoh se sa do ta pastroni vetveten përmes kësaj pendese në vazhdim. Tani është koha kur Zoti i Madhrishëm dëshiron t'i dallojë njerëzit në bazë të takvas të tyre. Ka shumë njerëz që janë kohën Zotit dhe nuk e shohin vetveten. Janë padrejtësitë e vet njeriut që e dëmtojnë. Përndryshe, Zoti i Madhrishëm është shumë mëshirbërës dhe bujar. Ka disa njerëz, Mesihu premtuar Islam thot, ka disa njerëz që dinë se ky është mëkat, por ka edhe nga ata që as nuk e dinë fare, sepse atyre u është bërë shprehi. Dhe për këtë arsye, Zoti i Madhrishëm na mësoi që gjithmonë t'i kërkojmë falje, pra të bëjmë istighfar. Pra duhet të bëjmë shumë istighfar, sidomos gjatë këtyre ditëve kur jeni mbledhur për xhelsen në këtë atmosferë ku do të bëni shumë lutje të tjera, bëni edhe shumë istighfar. Mesihu premtuar Islam thot, njeriu duhet të bëjë istighfar për çdo mëkat të tij, qoftë të dukshëm, qoftë të padukshëm, qoftë atë që e di, qoftë për atë që nuk e di, dhe për të gjitha mëkatet e tjera që i bën me dorë, me këmbë, me gjuhë, me hund, me sy e tjera. Këto ditë duhet të bëni lutjen e Hazrat Ademit alayhis salam, e cila i ishte planuar që ditën e parë. Lutja e Hazrat Ademit ishte: Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna min al-khasirin. O Zoti ynë, i kemi bërë keq vetes, kemi shkelur veten tonë. Nëse nuk do të na falësh dhe nuk do të na mëshirosh, do të bëhemi ndër të humburit. Pra, Hazrat Mesihu premtuar Islam thot se kjo lutje ishte planuar që në kohën kur Zoti ja kishte mësuar Hazrat Ademit. Edhe Mesihu premtuar Islam vion, andaj mos kaloni jetën në shkujdesje. Ai që nuk e kalon jetën në shkujdesje, në asnjë mënyrë nuk rrezikohet të përfshihet në ndonjë gjëm të pakapërcyeshme. Asnjë gjëm nuk bie pa lejen e Zotit. Po këtë më ka shpallur Zoti në këtë lutje. Thot, ai që nuk e kalon jetën në shkujdesje, në asnjë mënyrë nuk rrezikohet të përfshihet në ndonjë gjëm të pakapërcyeshme. Asnjë gjëm
nuk bie pa lejen e Zotit. Po këtë më ka shpallur Zoti në këtë lutje. Rabbi kullu shay'in khadimuka, Rabbi fahfazni wansurni warhamni. O Zoti im, çdo gjë është shërbëtore jotja, andaj më mbro, më ndihmo dhe më mëshiro. Edhe këtë lutje duhet ta bëjmë shumë. Njëherë në një mbledhje Hazrat Maulvi Abdul Karim sahibi i kërkoi Mesihut premtuar alayhis salam, Hazur, na tregoni diçka rreth vëllazërisë dhe dashurisë ndërsjell. Për këtë ai bëri disa këshilla, një pjesë të tyre do t'ju përmend këtu. Ai thot: "Un kam ardhur me dy çështje. E para, njëshmëria e Zotit, edhe e dyta, të krijoni vëllazëri midis njëri tjetrit, të krijoni atë model i cili të jetë mrekulli për të tjerët." Ky ishte argumenti që sahabët e pranuan profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, ishit armiq dhe ai ju ka bashkuar juve. Mbani mend, bashkimi i zemrave është një mrekulli. Mbani mend, derisa ju nuk jeni të tillë që e pëlqen, atë që pëlqen për vete i pëlqen edhe për tjetrin, nuk është nga xhamati im. Mbani mend, largimi i urrëties nga zemrat është një shenjë e Imam Mehdiut. A nuk do të përmbushet kjo shenjë? Patjetër që po. Por duhet të duroni. Ashtu siç në mjeksi disa sëmundje nuk mund të largohen pa i trajtuar deri në fund. Në të njëjtën mënyrë, edhe me qenjen time, inshallah, do të krijohet një xhamat i pastër. Cili është shkaku i armiqësive ndërsjell? Është pikërisht korporacia dhe mburja. Ata që nuk i përmbahen ndjenjave të tyre, nuk janë nga xhamati im. Ata që nuk krijojnë vëllazëri të ndërsjell duhet të dinë që janë mysafir të disa ditëve, derisa nuk do të tregoni modelin e përsosur. Le të di që unë nuk dua të marr në një akuzë për vete. Nëse kopshti ka një deg, një pemë ka një deg e cila është e thatë, kopshtari nëse nuk do ta këpus atë, çfarë do të bëjmë me të? Ajo deg edhe do ta pi ujin, edhe nuk do ta sjell asnjë frut. Ajo deg do të thyhet edhe do të këputet. Prandaj mbani mend dhe kini frikë që nuk do të jetë më mua ai që nuk do të ndryshojë veten, që nuk do të krijojë vëllazëri në zemrën e tij. Pra, kjo është një gjë shumë e frikshme për ne që kemi pranuar njeriu i cili ka ardhur për reformën tonë. Atëherë kemi nevojë që të përpiqemi që t'i zbatojmë mësimet e tij. Thot në lidhje me insaniet, pra njerëzimin, Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot që çfarë do të thot insan, në arabisht njeriu i thon insan. Edhe nga kjo tregon pastaj se si duhet të jetë besimtari. Ai thot që insan, fjala insan vjen nga unsan, që do të thot që ka dy dashuri. Një dashuri ndaj Zotit e një tjetër ndaj njerëzve. Kur të dyja këto dashuri dhe lidhje krijohen tek njeriu, atëherë ai quhet njeri. Edhe kjo është pikërisht ajo që është thelbi i njerëzimit, i të qenit njeri pra. Pra, kjo është bërthama e të qenit njeri, që ai të krijojë dy lidhje, dy dashuri, një me Zotin dhe një me krijesat. Dhe thot që në këtë pozit njeriu quhet ulul albab, pra mendar. Kur nuk e ka këtë, ai është asgjë. Edhe sikur të bëjë mira pretendime para Zotit, para të dërguarit dhe para profet, para engjëve të tij, ai është asgjë. Pastaj duke treguar se Zoti i Madhërisëm
nuk ndalon nga punët e kësaj bote, madje thotë që nuk duhet të jeni përtac dhe duhet të jeni punëtor. Por qëllimi të mos jetë bota. Madje të jetë pëlqimi i Zotit. Këtu aty ku keni dëshirë të kërkoni botën, ta keni edhe dëshirën për të kërkuar mirësitë e ahiretit, edhe për këtë duhet të përpiqeni sa më shumë. Duke treguar këtë temë, një vend Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot: Allahu i madhrishëm na mësoi një lutje: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. O Zoti ynë, na jep mirësi në këtë botë dhe në mirësinë e ahiret. Edhe në këtë lutje Zoti i madhrishëm së pari ka treguar për botën. Për cilën botë? Për atë botë që është me plot mirësi. Ato mirësi që do të shkaktojnë mirësi të ahiretit. Kjo lutje qartazi tregon që besimtari duhet të kërkojë botën, edhe ato mirësi të botës që do të shkaktojnë mirësitë e ahiretit. Edhe në pjesën e parë janë të gjitha ato kërkesat e kësaj bote që duhet t'i arrijë besimtari. Pra arrini, le të merrni botën nga të gjitha ato metodat që ju smundsojnë mirësitë e ahiretit, që ato rrugë që nuk janë të dëmshme, ato rrugë që nuk shkaktojnë humbje të tjerëve, dhe jo nga ato rrugë që shkaktojnë humbje të tjerëve, dëme të tjerëve, dhe që janë të paturpshme. Vetëm një botë e tillë që është me mirësi do të quhet hasanat, që do të jetë shkaktare e mirësive të ahiretit. Dhe njerëzit e tillë shpenzojnë kur e fitojnë botën, shpenzojnë për hir të Zotit, për hir të krijesave të Zotit. Pastaj thot, në xhamatin ton hyn vetëm ai i cili bën kushtetutën e jetës mësimet tona, ndërsa ai që vetëm e merr emrin edhe nuk praktikon në bazë të mësimeve të këtij xhamati, le ta di që Zoti i Madhrishëm dëshiron të bëjë këtë xhamat një xhamat të veçantë, dhe asnjë njeri nuk mund të përfshihet në këtë xhamat vetëm nga emri. Domethënë, nëse nuk zbaton porositë e xhamatit, atëherë ai nuk ka asnjë dobi nga emri, ai në të vërtetë nuk është në këtë xhamat. Ati do t'i vi, thot Mesihu Islam, ati do t'i vi ndonjëherë një kohë ku ai do të largohet nga ky xhamat. Prandaj, derisa të keni mundësi, të keni fuqi, kalojini jetën tuaj sipas këtyre mësimeve. Veprat tuaja janë si gjethe, pa këto gjethe, veprat tuaja janë si krahët, pa këto krah ju nuk mund të ngriheni lart. Siç zogjt kanë krahët dhe ato përmes atyre krahëve fluturojnë lart e më lart, të tillat janë veprat tuaja, dhe përmes tyre ju do të ngjiteni, do të përparoni lart. Zogjt, ka disa zogjt që që përdorin arsyetimin, dhe për shembull, nëse bleta nuk e përdor forcën e vet të menduarit, ajo nuk mund të nxjerr mjaltin. Ose plumbat që në kohën e kaluar njerëzit e përdornin si postier, dhe ato u fluturonin 10 kilometër për të dërguar në një mesazh. Pra, ato përdorin forcën e tyre të menduarit. Në të njëjtën mënyrë, edhe besimtari ka nevojë që të vërë në lëvizje forcën e tij të menduarit, edhe të arrijë të nxjerrë konkluzionin që kjo punë që po bëj është për hir të Zotit apo jo. Edhe cili do të jetë rezultati i kësaj pune para Zotit. Edhe kjo punë a lejohet nga Zoti dhe a lejohet nga feja apo jo. Dhe të mos ndodh që ai të bëjë çdo punë që për të arritur botën që është e palejueshme. Pra ai kur ta ketë bërë këtë punë, këtë detyrë të menduarit, atëherë
ai nuk duhet të tregohet përtac dhe duhet ta përfundoj punën, po duhet ta shikoj që mësimi duhet të jetë i saktë, i drejtë. Nganjëherë njeriu rrëmbehet ose mashtrohet nga fjalët e dikujt edhe ndjek një rrugë të gabuar. Prandaj duhet ta bëj hulumtim të plot duke qenë i pastër në mendje. Thot Mesihu premtuar Islam, duke treguar për takvan, thot që fusha e takvas ka mbetur bosh, edhe juve ju duhet të hidheni në këtë fush. Që të luftoni me shpatë në këtë kohë është haram. Takva është thelbi i besimit. Prandaj keni takva, dhe ata që nuk heqin dorë nga pirja e alkoolit nuk mund të jenë pranë takvas. Ata po luftojnë me mirësitë dhe Hazrat Mesihu premtuar Islam thot: nëse Zoti i Madhrishëm i mundson xhamatit ton fatbardhësi të tillë që ai të luftojë me të keqen e të përparojë në logun e takvas e të delirësisë, ky është suksesi më i madh dhe nuk ka asnjë gjë më të madhe se sa kjo. Shikoni njerëzit e të gjitha feve sot. U mungon takva që është thelbi i besimit. Njerëzit i kanë bërë Zot madhështitë e kësaj bote, kurse Zoti i vërtet u mbeti i fshehur, madje atë e fyen. Por tani Zoti dëshiron që të njihet dhe njerëzit ta shikojnë atë. Ata që botën e kanë marrë si Zot nuk mund të mbështeten tek ai. Hazrat Mesihu premtuar Islam po vjen një ndëshkim i madh. Pra alarmon Mesihu premtuar Islam, thot. Alarmon Mesihu premtuar Islam, thot, po vjen një ndëshkim i madh, i cili do të dallojë të delirin nga i ligu. Zoti do t'ju jap furkan, pra dallues, kur do të shoh që zemrat tuaja nuk kanë më ndonjë dallim. Përse do të merakoset Zoti për dikë që e ka bërë betin, që ka premtuar se do t'i jap përparësi besimit mbi botën, por këtë nuk e provon besnikërisht nga veprat e tij? Të tillët, jo një, edhe 100 të vdesin, do të bindemi që ata nuk kanë bërë ndryshim në veten e tyre dhe kanë mbetur larg dritës së njohjes së Zotit dhe të së vërtetës, e cila do t'u largonte errësirën dhe do t'u jepte bindjen dhe kënaqësinë e zemrës. Situata aktuale e botës është e tillë që na shqetëson dhe ne detyrohemi të mendojmë se si do të jetë përfundimi i saj. Ditët e fundit një zotëri më pyeti se nga që bota po shkon me shpejtësi drejt shkatërimit, çfarë do të ndodhë me ne? Përgjigjen e ka dhënë vetë Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam në një poezi të tij. Ai tha: आग है पर आग से वो सब बचाए जाएंगे, वो जो रखते हैं खुदाए जुल अजाइब से प्यार. Thot, është vetëm zjarr. Pra, për atë ndëshkim thot, është vetëm zjarr, por të gjithë do të shpëtojnë prej atij zjarri, ata që kanë dashuri me Zotin mrekullibërës. Pra, ky është thelbi. Ne të forcojmë lidhjen tonë me Zotin e Madhrishëm. Jo vetëm që t'i përmbushim detyrimet që kemi ndaj Zotit, por edhe detyrimet që kemi ndaj robërve të Zotit. Të përpiqemi për të kërkuar ato mirësi të cilat janë të tilla sipas parimeve të Zotit. Të përpiqemi për të shpëtuar nga likësit, nga ato likësi të cilat në sytë e Zotit quhen likësi dhe të cilat ai na i ka treguar qartazi në Kuranin famlart. Pasi që kemi pranuar Mesihun e premtuar alayhisalatu duke bërë bejtin, kemi nevojë të forcohemi vazhdimisht në besim e në vepra. Këto janë gjëra që do të shkaktojnë shpëtimin ton. Dhe po këto janë gjëra që i pëlqejnë Zotit të Madhrishëm. Përndryshe, jo 50 vjet këto që po festoni xhamatet, edhe sikur të kalojnë 75 vjet apo 100 vjet, pa bërë këtë revolucion nuk kanë asnjë vlerë.
Njerëzit e kësaj bote kënaqen nga kalimi i viteve, por xhamatet e Zotit jo. Nëse gëzimi juaj është sepse keni përparuar në zbatimin e porosive të Zotit dhe jeni të vendosur të përparoni akoma më shumë në të ardhmen, atëherë ky gëzim është i lejuar, madje bëhet një falënderim ndaj Zotit. Por nëse hapat tan janë ndalur dhe nuk po shkojnë drejt mirësive ose po shkojnë mbrapa, atëherë është shqetësuese. Prandaj kemi nevojë të kemi parasysh këshillat e Hazret Mesiu të premtuar alayhi salatu wasalam, kemi nevojë të bëjmë analizë të vetes son se nëse i zbatojmë porositë e Zotit dhe të dërguarit të Tij sallallahu alaihi wasallam apo jo. E këto analiza duhen bërë vazhdimisht e gjithmonë. Kur do të kemi mbushur 75 vjet këtu, inshallah, të jemi në gjendje të pohojmë që po, jo vetëm që jemi të qëndrueshëm, madje po përparojmë në betimin që kemi bërë për t'i dhënë përparësi besimit mbi botën. Zoti i Madhrishëm na mundsoft të gjithë ne për ta bërë këtë. Ju kam thënë edhe më herët që gjatë ditëve të xhelses, pra gjatë këtyre 3 ditëve, kaloni kohën në lutje, merrni pjesë në të gjitha programet e xhelses dhe përpiquni të arrini qëllimin e xhelses. Zoti i Madhrishëm na mundsoft të gjithë ne për këtë. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.